kom shkum po dhe me taksi me 1 euro dhe më kthy. E kom fituar 10 euro në javë edhe nuk jem dëshpru. 40 punëtorë që janë pjesë e klinikës Denfix. Angazhimi 8 motorë në ditë. Do me thonë që në Zvicër do të hapim në Gjermani dhe në Angli. Stadi fillestar gjithmonë është e vështirë si çdo profesion ku fillon se njëri çdo fillim domethënë në mënyrë individuale dhe që arrin me një pikë ndoshta dhe mbrim me shumë staf. Pjesa ime ku unë jem zhvillu ka qenë pjesa ku fillestare ku ndoshta kam filluar stadet në fillim të 2010-s në tetor vetëm në klinikën në Podej dhe ajo ka qenë pjesa më e mirë ku prej asaj pike ku kam filluar veç vetë dhe kum punu veç vetë, kum arrit me një pikë ku ndoshta janë edhe me 40 ose se disa punëtorë që janë pjesë e klinikës Denfix. Kështu që çdo fillim është i vështirë, është normal, mirë, po të ju falenderoj pacientëve, spare atyre për besimin që na kanë dhënë dhe atyre që na japin besimin dhe vinë. Na kemi klientë prej gjithë vendeve të botës thujse, fal pacientëve të cilët e kanë pa punën, domethënë, jo edhe shumë marketingut digital, mirë po është edhe ajo pjesa ku marketingu face to face është më mirë për shkak të punës që e shohim. Denfixi i ofron gjitha shërbimet dentare ku nikosisht janë të ndarë, domethënë secili ka specifikën e vet dhe ofron ato shërbime të cilat nganjëherë nuk kryen gjithmonë. Po ashtu jemi në hap edhe ashtu është zhvilluar edhe pjesën e estetikës ku kemi qenë dhe jemi lider në Ballkan për pjesën e estetikës, ku tash kemi filluar edhe me pjesën tjetër edhe për mbillje flokut edhe për çështjet estetikës ku me fillere, botox edhe pjesën tjetër. Po s'do me thonë që do të ndalim këto. Do të jemi pjesë ndoshta në Tarmën, do të jemi edhe në konkurrent me spitalet të kirurgjisë plastike. Kjo pjesa e jonë e estetikës ku kemi të bëjmë me fytyrën edhe gojen, atëherë ka qenë ndoshta një prej ideve të mia që duhet të ofrohet shërbim ku do të bëhet edhe mbjellja e flokëve. Dhe kom qenë edhe më herët mirë, po për shkak të angazhimeve të mia në profesionin tim dhe nuk kisha mundësi për mu zgjeru për shkak të kohës, mirë po janë momentet që me vazhdu diçka me ofru një risi që kanë qenë dhe janë kërkesat e shumta nga klientët tanë të cilët e kanë besimin dhe dinë seriozitetin në punës tonë në shërbimet që i ofrojmë. Çdo biznes që i kum hy në aspekt profesional, po folin në stomatologjia, kum hy me teknologji, të cilën nuk kum kursuar asnjë cent, ndoshta edhe nga kursimet e mia dhe ndoshta i kum dalë shumë shpenzimet mia për arsye të investimeve profesionale që nganjëherë pa investuar nuk mundesh edhe me arrit sukses. Po ashtu edhe pjesa e flokëve ka me pas shumë risi, sidomos në avancimin e teknologjisë, po ashtu edhe mjekëve më profesional të cilët kemi arrit me pas kontakte dhe me i marr nga Turqia. Ndoshta kom arrit me një pikë që kom pas mundësi me hy dhe me u marrë domethënë një ekip, një për doktorë më të njoftën në Turqi. Po do të jetë një surprizë, sidomos në punë ku do të fillojmë në muajin tjetër, besoj në fillim të prill mas Bayramit. Po ajo do të jetë edhe do ta shihni domethënë në pjesën e storeve të ndryshme që do të shihet teknologjia të cilat nuk ka ardhur asnjëherë në Kosovë, ndoshta janë një prej aparateve të cilat ne lehtësojnë dhe ne shkurtojnë punën e mbjelljes flokëve nga 3 motor, 2 motor në 6 motor për shkak të avancimit të një teknologjisë së re që thujse e kanë një në Turqi, një në Romë, më tha, dhe një në Londër. Dhe për atë arsye domethënë gjithmonë kam qenë një nuk hezitoj dhe mundona që t'jem një hap para që mos të jes mrapa. Nuk kam konkurrencë me asnjë person dhe nuk dua të kem as konkurrencë në aspekt të keq, mirë po gjithmonë mundohem të punoj për vete, jo për shkak konkurrencës ose nuk ka. Kjo është pjesë secili ka bukën e vet dhe pacientët e vet. Kështu që është një metodë të cilën unë e praktikoj që të investoj, tash është pjesa e atyre të cilët mbetet ata për një avancim të punës. Kështu që mendoj që kjo është ajo pjesa ku në eventar më navon me një risi. Në asnjë moment në jetën time nuk kem nis me pas një sukses të tashëm, mirë po gjithmonë jam nis me punu. Dhe suksesi më lën kohës. Kështu që koha ka realizuar dhe ka vlerësuar ato që tash jam këtu ku jam. Po kjo është falë të angazhimit tim dhe stafit të mrekullueshëm që ne kam.
dhe besimit të pacientëve. Normal se pa pacientëve unë nuk kisha këtu ku jam. Jo vetëm në Zvicër, por janë pika tjera ku do të zgjerohem në pjesën e shërbimeve ku ne kemi target pjesën e pacientëve, sidomos nga jashtë, sidomos të huajt të cilët janë shqiptarë. Edhe këto vinë shumë, mirë po pjesa tjetër ku janë ndoshta grup mosha të cilat edhe pritojnë për shkak të udhëtimeve të gjata ose diçka, mirë po kemi menduar dhe shpejt do të hapet në Zvicër, po s'do me thonë që në Zvicër do të hapet në Gjermani dhe në Angli. Kështu që do të zgjerohemi në rrjet. Po ngadalë. Fal shëndetit, besoj që do të jemi në një pikë që do të na marrë lakmi jo vetëm Kosova, rajoni, po edhe një pjesë e Evropës. Angazhimi 8 motor në ditë. Unë filloj në hapje klinike dhe e mbyllë klinikën. Pa, do më thonë jam prezent të ankuë. Momentin që nuk jam prezent, atëre në stafit tjetër mirë, po spashku edhe me stafin e kemi prunë një pikë ku, do më thonë nuk është vetëm që jetojmë në ose punojmë fal marketingut, mirë po punojmë dhe angazhohemi që të sillim rezultate në punë dhe atë punë ne besojnë edhe të tjerë të cilët nuk kanë qenë. Dhe ata që vinë ju e patë edhe vetë klinikën si gjështë, besoj që është edhe shembull jo vetëm tek ne, po dhe shumë vendet e Evropës, siç ma thujnë pacientët, jo pse e thamone, po pacientët janë ata të cilët ta vlerësojnë punën dhe rezultatin edhe kushtet e klinikës, këto kushte shumë rrallëshe. Ndoshta na dallon prej asaj për shumë klinikave tjera që jemi staf shumë i madh dhe secili ka të ndonë me pjesën e vet ku punohet, është e ndonë me klasifikuar. Njëri merret me shërime, njëri me dekortikime, një me implante, një me intervenime kirurgjike më të mëdha, jenë të ndonë me sektorë të ndryshëm. Për atë arsye dhe jemi dikon staf 18 lek. Dhe është çaj besimit të cilën edhe rezultatin shumë më efikase se sa ndoshta që ofrohen për 2-3 stomatologë. E verës është e ngarkuar shumë, mirë po na jemi gjithmonë në nivel standardit ku kemi punë në atë kuptim që asnjë ditë nuk është, domethënë, pa punë. Është standard, është e ngarkuar dhe për atë arsye të stomatologëve se përndryshe s'ka pas mundësi më maj. Mesazhi im është punani dhe në stadiet fillestare hekni sikurone që shkom hek, ndoshta kom shkum po dhe me taksi me 1 euro dhe më kthy, ndoshta i kom fituar 10 euro në javë edhe nuk im dëshpëru. Dhe asnjëherë nuk im dorëzu. Mos u dorëzoni, po punani dhe mundeni me arrit aty ku keni dëshirë. Pa punë nuk bëhet asnjë gjë. Me njerëz dhe me sakrificën tonë dhe me punën tonë dhe sinqeritetin dhe seriozitetin në punë, ju mundeni me arrit diçka. Mirë, po me premtime të kota nuk mundeni me arrit asgjë. Kështu që duhet shumë punë.